Para ditën e sotme, sekretarja përgjithshme e Ministrisë së Brendshme Elena Pici ka qenë në Durrës për të inspektuar sportelet e gjendjes civile në lidhje me funksionimin digital nëpërmjet portalit eAlbania. Së bashku me kryetaren e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako dhe drejtorin e gjendjeve civile Vangjush Stavro. Funksionarët janë ndalur në njësinë administrative nr. 4 të qytetit. Përfaqësuesja e Ministrisë së Brendshme ka bërë me dije se në Durrës do të jenë në shërbim të qytetarëve vetëm 11 sportele, por ato dokumente që nevojitet prania fizike personave. Ndërsa në mbar vendin, numri i tyre do të reduktohet në 150. Tashmë do të ketë vetëm 11 sportele fizike, ndërkohë që pjesa tjetër do të jenë sportele online. Sikundër janë informuar të gjithë qytetarët, prej datës 1 maj në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, në kuadër të reformës së qeverisjes digjitale, kemi një mbyllje të sporteleve fizike, ku shërbimet tashmë do të ofrohen vetëm online nëpërmjet platformës eAlbania. Për shërbimin e gjendjes civile do të jenë vetëm 150 sportele fizike në gjithë territorin e vendit. Hartën e këtyre sporteleve të gjithë qytetarët mund ta gjeni në websajtin e Ministrisë së Brendshme, por besojnë dhe websajtet e të gjithë bashkive respektive. Dhe në këto sportele fizike, si kundër ishte njëri prej këtyre që sapo vizituam me kryetaren e bashkisë, do të ofrohen vetëm ato shërbime të cilat ka nevojë domosdoshmërisht për prezencën fizike të qytetarit, që do të thotë shërbime të regjistrimit të lindjes, të martesës dhe të vdekjes, ndërkohë që çdo shërbim tjetër të gjendjes civile, të gjithë certifikatat që qytetarët marrin do të merren online vetëm nëpërmjet platformës eAlbania. Ajo ka shpjeguar se si do të funksionojë ky sistem, ku do të jetë detyrë e institucioneve të sigurojnë certifikatat e kërkuara dhe jo e qytetarëve. Është një reform rreth 3 vite që ka filluar të funksionojë dhe gjithë administratat përqendrohet për realizimin e saj. Do të ketë mjaftueshëm lehtësi për qytetarët dhe një ndër gjërat që unë doja të theksoja këtu është tashmë qytetarët nuk do t'ju duhen mas të marrin certifikatat për një institucion tjetër. Janë vetë institucionet të cilat duhet të kërkojnë këto dokumenta nëpërmjet sistemit tek gjendja civile. Pra, nëse një qytetar po të marrë një shembull, do të kërkojë një shërbim tek zyra arsimore dhe si pjesë e këtij aplikimi do duhet një certifikat, zyra arsimore që nëpërmjet sistemit ja kërkon gjendje civile, dhe certifikata i shkon automatikisht pa i dashur qytetarit t'ia dorëzojë. Qytetarëve certifikatat mund t'ju duhen vetëm në raste po themi për përdorim jashtë vendit. Ku tashmë një ndër risitë më të mëdha është ne kemi mundësuar printimin e certifikatës nga eAlbania në 6 gjuhë automatikisht. Pra, me marrjen e shërbimit të certifikatës në 6 gjuhë, qytetari e çon tek Ministria e Punëve të Jashtme për ta apostiluar dhe më pas e përdore dhe jashtë vendit. Pra ka mjaftueshëm lehtësi në këtë proces që të sigurohemi që këtë shërbim qytetarët do ta marrin pa kosto, pa radhë dhe të gjithë njësoj pavarësisht se ku ndodhen. Nga 1 maj ka nisur funksionimi digital për pajisje me dokumente të ndryshme për qytetarët, të cilët nga ana tjetër nuk e kanë fshehur pakënaqësi mbi këtë vendimarrje të qeverisë shqiptare, që për ta është e barazvlefshme me kosto të shtuar dhe jo vetëm.